Shifeni, se nuk na besoni neve kur mladhim meturinat e qelbuna, çeleni ju, shife. E musha i qese vetëm për 5 minuta, që, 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 ku kanë hy? Që atje se s'kam se si shkoj me i marri tash. Do t'i marr herën tjetër, ose guidat e tjera që kanë me dalë kënaj sot, vendin e din se për ku bëhet fjalë, me ardhë me i marrë. Tjera qelpsinë. Shifeni ju dek të ora. Ju dek të ora. Vjen era mut. Se duhet me tregu juve se ndryshe nuk besani. Qëre? A jeni njerëz mërë, qa jeni ju? Kafsh, kafsh. Ha? Qa jeni ju? A i hallni nëpër shpijat juja? A i leni ishtu meturinat nëpër shpijat tuja? Në mes natyrës mërë. Në mes natyrës. Në këtë vend si ka njerëz prej tonë botës që vinë me e pa. Edhe ju i hallni, sepse unë e di që një pjesë mjaft e mirë janë venali. Venali. Njerëz shqiptar. Ndoshta jo venali, një pjesë e vogël, por janë shqiptar. Çifut. Se kena edhe çifut që e bajnë këtë punë. Që kujtoni ju si i merrni çifut, se janë të mirë fort e na dojnë shumë neve. Apo evropian të tjerë që i hallin. E nuk e qajnë, nuk e rrujnë mënyrën hiq. Ja u theft Zoti dorën në rraj. Ja u këput kush do, qoftë ai person, në qoftë vllau jem, në qoftë njeri jem, në qoftë vajza jeme, që i len meturinat ishtu. Që as 5 minuta edhe kam mladhi këtë qese. Nuk e keni idenë se sa ka të tjera. Nuk e keni idenë. Okej? Turp. Turp. Se e dim që nuk kena shtet. Ne kena shtet qelpsin, fundrrin, që dënë vetëm me zgrap, me marrë lek, me vjell, hajduta, psikopata, po të paktën ne, të paktën ne, që vim këto me pa natyren, mos me e ba këtë punë. Që? Thank you guys. So, what do you think about this trash? It's insane. Yeah, it's insane. Yeah. People are so stupid. Yeah? It's smelling, it's a lot. Yeah, I'm smelling. Actually, I am smelling because it was the beer, and to keep that, it finished in my pants. Okay? A kuptoni tash?